Modeli Rama Meloni po merr për krahje të gjerë brenda shtetit anëtar të Bashkimit Evropian, në mënyrë që emigrantët nga Afrika e Veriut që përpiqen të arrijnë në Bashkimin Evropian të transferohen drejt shteteve të treta të përzgjedhura përpara se të arrijnë në brigjet evropiane. Sipas mediave në Bruksel, kjo procedurë do të ishte e vështirë për t'u aplikuar sipas legjislacionit aktual për migracionin. Nisma për kopimin e modelit tetalo-shqiptar u ndërmor nga Danimarka dhe u pasua nga Republika Çeke, Holanda dhe Shtetet Baltike. Gazeta e mirënjohur çeke Gospodarske Novini thekson se emigrantët që shkojnë në Evropë pa dokumentat e nevojshme nuk do të arrijnë më as të brigjet e Bashkimit Evropian. Plani përfshin gjithashtu edhe zhvendosjen atyre që janë tashmë në një vend të Bashkimit Evropian, por nuk ju është dhënë azili ende, duke sugjeruar që këta njerëz mund të dërgohen në shtete të treta, ku do të qëndrojnë derisa të dëbohen. Italia ishte shteti i parë anëtar i Bashkimit Evropian që nënshkroi një marrëveshje dypalçe me një vend të tretë, Shqipërinë, për kontraktimin e procedurave të emigracionit. Por më tepër, qeveria e udhëhequr nga kryeministja e djathtë Giorgia Meloni ka bërë presion për të marrë mbështetjen e Komisionit Evropian në menaxhimin e flukseve migratore, siç tregohet edhe nga marrëveshjet e nënshkruara më parë me Tunizin dhe Egjiptin. Kjo iniciativë shihet edhe si një mjet për të lehtësuar presionin e migracionit të paligjshëm mbi shtetet e hyrjes së parë si Italia, Greqia, Spanja, Kipro dhe Malta.